Edlira Hyseni është deputete e qarkut të Durrësit në Kuvendin e Shqipërisë. Në një intervistë për Adrianet, ajo tregon këndvështrimin mbi aktualitetin politik në vend, duke argumentuar edhe zgjedhjet e saj në këtë rrugtim. Rreth 3 javë më parë, Parlamenti rinisi sesionin e ri. Sfida kryesore duket se do të jetë miratimi i rregullave mbi bazën e të cilave partitë politike do të karojnë në 25 prill të vitit 2021. Përfaqësuesja e qytetit bregdetar shprehet se edhe në kuvend ka nisur një fushatë zgjedhore parakoshme, por vlerëson se përparësi duhet të jepet çështjeve thelbësore si ekonomia apo shëndetësia. Puna në parlament ka dy herë që jemi në seancë normale, kështu që ka një agjendë të ngjeshur sepse ka mjaft projekt ligje që janë në diskutim dhe në komision edhe në parlament. Fokus të veçantë në fakt në këtë moment vazhdon të jetë ndryshimet që i përkasin reformës zgjedhore, që është dhe një ndër kushtet e që kemi nga për çeljen e bisedimeve për antarësimit në BE. Kështu që efektivisht reforma zgjedhore, ta themi dhe një fushatë elektorale e parakoshme, ka nisur edhe në parlament. Pa hequr vëmendjen dhe në ligje të tjera që i përkasin aspekteve të ekonomisë, që është primare, në fakt, unë mendoj që ekonomia duhet jetë në fokus, situata me pandeminë duhet jetë në fokus. Zgjedhjet, unë nuk e shoh gjithë këtë domosdoshmëri për të bërë kaq të madhe tani një interes dhe një angazhim. Unë do doja mjafton të garantohet vota e lirë dhe e sigurt, dhe lëri njerëzit pastaj të zgjedhin. Nuk e, megjithatë, çështje prioritetesh. Unë mendoj që prioritet tani kemi shëndetësinë, sigurinë e shëndetit për të gjithë, dhe shkollën që filloi dhe ekonominë, sidomos rindërtimin që ne kemi pastaj çështje thelbësore. Zonja Hyseni tregon se është një ndër firmatarët që kërkuan ndryshimet kushtetuese, duke nënvizuar se kemi nevojë për ndryshim. Për deputeten durrësake, për te debatet që ndron garantimi i votës së lirë të qytetarëve, të cilët duhet të kenë mundësinë të zgjedhin përfaqësuesit e tyre në kuvend. Un jam ndër firmtarët e atyre që e mbështetën kërkuan, domethënë dhe mbështetën këto ndryshime kushtetuese. Ka pas debat, ju e dini, vazhdon të ketë qëndrime të ndryshme në opinionin publik, nëse ishin të duhura, të mira, të përshtatshme, të tjerë. Por unë e kam thënë edhe tjera, jam gjithmonë me idenë që kemi nevojë për ndryshim. Nga do që të vinë ndryshimi, çfarëdo faktori apo elementi të na nxisi mendjen që mund të ketë një ndryshim, unë e mbështes. Në kushtet siç ishim pa ndryshuar asnjë gjë, jemi të dekurajuar dhe të shkojmë të votojmë. Në seancën e fundit me ndryshimet që u bën, kemi të paktën një gjë e madhe që konsiderohet, është ajo që quhet hapja e listave, ose mundësia e qytetarëve të zgjedhin njerëzit që duan. Të paktën qëllimi dhe objektivi është ky. Sot jemi pak në ridiskutim të kësaj, nëse realisht do bëhet, s'do bëhet, kjo është një çështje tjetër, por me ndryshimet që u bën, u garantua që të paktën 2/3 e listës të jenë të hapur, të listës të jetë të hapur, që do të thotë një mundësi e madhe për qytetarët të zgjedhin njerëzit që duan. Tani, se si do të implementohet, si do të zbatohet, si do të ekzekutohet, dhe a do të harrim vërtet që të realizohet ai synim që ishte, dhe që unë kam mbështetur dhe vazhdoj të mendoj që është një element që mund të sjellë ndryshimin, a do ta sjellë, ne këtë akoma nuk e dim. Nëse nuk do të kishim bërë asnjë ndryshim, ne do të ishim në kushtet e një përsëritje që nuk na motivonte shumë, të themi. Prandaj, seanca e fundit e sezonit të kaluar solli një ndryshim të madh dhe dha mundësinë për të hapur listat. Partitë janë të lira të hapin 100% të pjesëshme, si ta gjykojnë ato. Secila ka një opinion të veti, një qendrim, argumenton qendrimin e vet. E rëndësishme është për qytetarët të kenë realisht mundësi të zgjedhin njerëzit që duan të përfaqësojnë në atë parlament. Nëse do harrim në konkluzion që të mbahet kjo, kemi bërë diçka. Nëse do ta deformojmë rrugës, jemi akoma në proces. Duke u ndalur të ndryshimet në kodin zgjedhor që pritet të miratohen në parlament në datën 1 tetor, deputetja Hyseni vlerëson se dialogu dhe konsensusi midis partive politike është primar. Shpresoj të gjendet një emërues i përbashkët, thot ajo, duke theksuar se nëse nuk gjendet një vijë mesme, do të ishte më mirë të shtyeje fati i përcaktuar. Unë padyshim mendoj që duhet dialog dhe duhet konsensus. Unë jam për konsensusin e të gjitha palëve dhe opozitës jashtë parlamentare dhe forcave që janë në parlament. Synimi që të deformojnë pak atë që u miratuar në korrik, duke dhënë interpretime të ndryshme, është ende na bën skeptik dhe të prekupuar, ta themi, për produktin final që do të propozohet.
Jam akoma në shpresën që në këto ditë që vazhdojnë tratativat dhe diskutimet të gjehet një emrues si përbashkët që t'i garantoj qytetarve atë që ju tha që do bëhat. Ju than lista të hapura, lërini lista të hapura. Pastaj le të jenë qytetarët që të ndëshkojnë apo të vlerësojnë atë që ata duan me votë. Unë këtë punën e një tetorit e di që është pak ditë në fakt në dispozicion, nuk e kam shumë qartë pse kjo emergjencë, do shta i lidhi me këto afatet e 6 muaj përpara se sa të jenë zgjedhjet. Por nëse nuk harrihet një konsensus, unë do të isha për një shtyrje afati. Pra, më mirë të marrin pak kohë më shumë dhe palë të gjejnë dakordsi se si do të implementojnë këto ndryshime në kodin zgjedhor, se si do të jetë formula më e saktë dhe më e drejtë për tu vënë zbatim. Se sa domosdoshmërisht të bëjmë një diçka shpejt e shpejt, që pastaj rrezikon të na deformojë edhe të na përmbysë atë që u harrit më përpara. Qytetarja Durrësake shpjegon se reforma zgjedhore është kushti i parë drejt integrimit të vendit në Bashkimin Evropian, që shqiptarët aq shumë e duan. Ajo i cilëson zgjedhjet e lira si provën e madhe që Shqipëria është vend demokratik. Reforma zgjedhore është kushti i parë, është një ndër 15 kushtet, se kushtet për fat keq janë shtuar në kohë. E fillua me 6, me 9, me 15 e të tjerë, shpresoj që të ndalemi dhe të fillojmë të zbresim, pra të realizojmë ato dhe kushti kryesor është reforma zgjedhore. Reforma zgjedhore, si kusht ishte menduar pak më e lehtë, ne ta themi po bëhen gjëra më të thella, por përmbushja e kushtit të parë, që është reforma zgjedhore, është një hap drejt të plotësimit të kushteve që na çojnë më afër integrimit. Integrimi është një objektiv kombëtar i çdo shqiptari, nuk besoj se do gjesh një shqiptar që të thotë nuk e dua më integrimin në Europë. Nuk e di nëse politikanët e mendojnë një lloj si qytetarët, por ta thënë e thon një lloj, të thuash drejt, nuk kam dëgjuar ndonjë politikan thotë jo, unë s'jam, biles do preferoja dikë që të ketë burrin edhe ta thotë, e di si është puna, unë s'jam aq shumë dakord për integrimin, por nuk e ka thënë ndonjë, pavarësisht se palët akuzojnë njëra tjetrën që ky nuk e don, ai nuk e don. Unë mendoj që shqiptarët e duan integrimin, sepse integrim do të thotë standarde më të mira jetese, mirëqenie më e mirë. Do të thotë që ne mos të kemi nevojë të largohemi, por të qëndrojmë këtu. Dhe them të drejtën për mendimin tim, integrim do të thotë dhe më shumë kontroll mbi menaxhimin e financave publike, që ndoshta kjo është ajo që nuk pëlqehet shumë, sepse integrim do të thotë vërtet ne Bashkimi Evropian, partnerët tanë do na ndihmojnë më shumë dhe do kemi më shumë fonde në asistencë dhe në ndihmë, por do jemi dhe më të kontrolluar. Dhe nëse çdo qytetar shqiptar do e pëlqente faktin që le të kontrollohemi, meqense vetë nuk kemi shkëlqyer në menaxhimin e financave publike ose në besimin që ne kemi ndaj saj, se mundet nuk ekzistojnë gjithë këto akuza që bëhen, por meqense ta themi besimi është i munguar sot, pak ca kontroll më shumë do na bënte mirë. Prandaj integrim do të thotë edhe mundësia e një kontrolli më të madh dhe unë sinqerisht shpresoj që 15 kushtet me reformën të quhen 14 të krijohet gjykata kushtetuese, gjykata e lartë, ato institucionet e rëndësishme të drejtësisë janë domosdoshmëri dhe mendoj që ato janë të para gjëra që duhet të bëhen dhe pastaj lufta kriminaliteti ka kushte që duan më shumë kohë, më shumë angazhim, por sigurimi zgjedhjeve të lira, të barabarta, të sigurta që çdo qytetar të ketë dëshirë të shkojë të votojë se ka besim që vota do t'i përkthehet në atë që ai ka zgjedhur. Kjo është një kusht i madh dhe një provë e madhe që ne do t'japim edhe për t'i treguar Evropës që ne jemi një vend demokratik dhe një vend që aspiron dhe do të arrijë të jetë pjesë e Bashkimit Evropian. Por a do të jetë Lira Hyseni pjesë e garës zgjedhore në 25 prill 2021? Përfaqësuesja e qytetit bregdetar në kuvend sqaron se aktualisht nuk është pjesë ndonjë projekti politik, por nuk e fshe se më shumë se një parti politike i ka kërkuar të jetë pjesë e listave të kandidatëve për deputet. Unë e kam thënë për herë që jam gjithmonë mirënjohëse asaj që ka atë që kemi, do të thënë njeriu duhet të di të vlerësoj atë që ka dhe atë që mund të bëj. Realisht kjo është një eksperiencë që e kam çmuar gjithmonë si një privilegj që më jep jo vetëm kënaqësi, por dhe përgjegjësi, sepse aty kam dashur gjithmonë të jem si çdo qytetar që ndjen veten të barabartë, një lloj, nuk ndjej ndonjë merit apo ndonjë arsye për të qenë më lart se sa askush tjetër. Por jam një si shumë të tjerë dhe kjo më pëlqen. Unë mendoj që shumë ka marrë një mbështetje të madhe, njerëzit më shkruajnë dhe gjejnë tek unë gjejnë veten. Unë them atë që dha ata e mendojnë, thjesht ka mundësi ta them atje ku e dëgjojmë të gjithë bashkë. Jam përpjekur që në këtë eksperiencë të vë në funksion dhe në
të bëj dhe profesionin tim. Pra, brenda profilit tim të financës, jam marrë me kujdes me të gjitha ligjet që prekin aspektet ekonomike. Prandaj ka qenë një punë që jam përpjekur ta bëj me aq sa kam mundur ta bëj mirë. Për vijimësin janë zgjedhje edhe politike. Unë ende nuk jam pjesë ndonjë projekti politik, të themi, nuk kam ndonjë agendë të përcaktuar, sepse sapo ka nisur angazhimi I garave, kam ofertë, do të thënë, jam afruar ose më është propozuar në më shumë se një forcë politike pjesëmarrja, por për këtë mendoj që do pres të shoh të konkretizohet diçka që ta ndjej veten që jam vërtet aty si shumë qytetar, nuk bëj dot diçka që është jashtë vetes time, prandaj ende jemi në proces. Duke u ndalur te Durrësi, deputeti shprehet se ky qytet ka që dashur për të, duhet të drejtohet nga dikush që jeton këtu, që ecën në këmbë, që një dhe ka dëshirë të zgjidhë problemet e shumta me të cilat përballemi në përditshmëri. Mungesa e gjelbrimit, betonizimi, përmbytje, trafiku I rënduar, rrugët e ngushtuara, ndërtimet që po na mbysin, janë realitete që ofron ky qytet sot. Më ke gjetur edhe në ditë pak ditë pas shiut, kështu që është e vështirë tani të themi çfarë I mungon. Domethënë, Durrësit I mungon ta drejtosh një herë me dashuri. Domethënë, të drejtohet me dëshirën e dikujt që jeton në Durrës dhe ashtu si të gjithë ne I shohim problemet në jetën e përditshme. Unë nuk e di nëse s'kam pas një post drejtues për të thënë që ndoshta kur je në atë detyrë ti harron të kuptosh se çfarë ka e përditshmja. Ti hyn në ato detyrat e tjera dhe merresh me menaxhime të mëdha, ta themi, dhe duke bërë politikën e madhe harron atë të voglën. Unë të doja që Durrësi të drejtohet nga kushdo që ecë në këmbë në Durrës në radhë të parë, që do të thotë që trafiku që është rënduar, rrugët ne kanë ngushtuar, trotuaret janë zgjeruar, ndërtimet po na mbysin, e hoqën detin, qiellin dhe të tjera, përmbytje nga shiu I parë që bie, përmbytemi siç jemi përmbytur shumë vite, tani ne humsuam, nuk na duket dhe një gjë e re, thjesht mendojmë që diçka do ndryshoj, mendoj që Durrësi I mungon gjelbrimi, unë kam pak gjelbrim këtu përpara dhe them shpresoj që t'i rezistoj kohës, sepse e gjelbërta, ngjyra e gjelbrimit na bën mirë të gjithëve përveç detit. Kështu që Durrësi I mungon një plan biznesi, ta themi, një projekt që ta ndërtoj Durrësin realisht. Tani un jam me idenë që çfarë është bërë. Un nuk jam nga ato që jetojnë në të kaluarën apo në hakmarrjen apo në nuk I kthehem asaj për atë mund të ketë institucione që duhet merren. Un mendoj çfarë mund të bëhet sot edhe më tej. Sot edhe më tej duhet të ketë një vizion që ta shohë Durrësin në perspektivë, çfarë mund t'i rregulloj asaj që është prishur ca shumë. Edhe mbase nuk ka shumë hapësirë për të rregulluar, por nëse ka një vullnet dhe ka një dëshirë të re dhe njerëz të rinj mundësisht, sepse ata njerëz që e kanë dhënë çfarë kanë pasur në mundësi ta japin dhe rezultati nuk është një Durrës më I mirë, unë nuk mendoj se sot mirëqenia në Durrës është më e mirë e qytetarëve në jetën e përditshme që nga periferia apo në qendër, nuk janë përmirësuar as shërbimet ndaj qytetarëve, nuk është përmirësuar cilësia e jetës, as përkundrazi sikur po na vështirësojnë pak më shumë punën. Unë mendoj që duhet të ketë një dëshirë, një vullnet për ta bërë Durrësin një qytet që ta duam të gjithë. Unë e dua pa kushte, është një gjë që besoj kushdo që jeton në Durrës e ndjen, nuk ka shpjegim, se po të kishte shpjegim s'do ishte dashuri. Kështu që nuk është një gjë racionale, por realisht përveç dashurisë që e kemi të gjithë, duhet të kemi edhe një standard jetese, një mirëqenie që të kemi dëshirë të jetojmë dhe ta shijojmë këtë që e kemi. Por për momentin ka shumë punë akoma. Shpresojmë që të ketë ndonjë ndryshim të shpejtë në zgjedhjet e ardhshme. Elira Hyseni, e cila ka qenë edhe antare e Këshillit Bashkiak, nuk e fshi ambicien dhe dëshirën për të qenë qytetarja e parë e Durrësit, I cili ka nevojë për frymarrjen e munguar dhe rikthimin në identitet. Unë do isha një qytetar e mirë e parë e Durrësit, sepse besoj që në të gjitha elementet do angazhohesha fort të bëja një punë shumë të mirë. Dhe do ishte një punë e bërë bashkë me dursakët, nuk është një punë, është punë skuadre, do më thënë, do ishte një punë që do kërkonte një punë të përbashkët. Por, këto, në kuadrin politik, unë nuk mund të them, unë mendoj që në mos unë, kushdo person që do vi, që shpresoj të jetë I ri, e re, të jetë jo një vijimësi, jo një vazhdimësi, por një ndryshim,
dhe kushdo person që do vi të jetë vërtet I dashuruar me qytetin dhe të japi një vizion të ri, të japi diçka të re. Nëse do isha unë, do ta bëja me gjithë qef, edhe se nuk e mendoj që është ekolajt, por mendoj që ka nevojë për energji të reja dhe absolutisht do të mbështes cilindo kandidaturë që do ta besoj që këtë qytet e don dhe këtë qytet do t'i japi diçka ndryshe nga çfarë është dhënë në gjithë këto vite.